Marisë së Kosovës, ju njoftoj me misionin Emaus, bashk bisedima. Gjdo të mërkur në orën 21. Bashk bisedojnë bashk puntore tanë, detë Palokaj dhe profesori Iliru Dishi, me tëftuar të veçantë. Do histori jetë është një kosisht historie e personit me Zotin. Rëfejn për përvojat personalet e jetës, si qytetar dhe si besimtar. Ecim së bashku dhe bashkë besedojmë për atës që nga ka ndodhur apo po në ndodhë, si individ dhe si shoqëri. Ema us, bashkë bisedima. Gjdo të mërkur në orën 21. Emisioni është i drejt për drejt. Jeni të ftuar që edhe ju të bëni pjesë e emisionit, duke na telefonuar apo duke na shkruar në numrin tonë që është edhe në Viber, plus 33 49 20 59 59. Pyetjet dhe përshtypjet mund t'i bëni edhe në faqen tonë të Facebookut Radio Maria Kosov. Emaus, bashkë bisedima e të rjeta vërtet është takim, gjithdo të mërkur në orën 21. Qofre duar, Jezu Krishti, të dashur dë gjusë, të dashur dhe motra, mirë se vini në emisionin tonë të, të sotëm, e maus bashkë bisedime. Sotë po zbulojmë thelsit e tre ditëshit të, të pashkëve, një ultim shpirtëror, që na çon zemrën e ngjarjeve më të rëndësishme në historinë e krishterimit. Pra kemi të bëjmë tentën e madhe, të premtën dhe të shtunën e madhe. Këto tri ditë i qujmë edhe të mëdhaja. Etja e ja madhe një ditë e shenjtë që ndriçon rrugën tonë me themelimin e Eukaristis, të me thonë meshës shëjt dhe meshtaris, për iftris, nafton të reflektojmë bimisterin e dashnis pa fund me të krishtit për ne. E prajmë tja madhe, një dit e vështirë, e ranë, dit mund të quaj më dit zije, e kryqëzimit të Jezu Krishtit, në bënd të ndalim dhe të përjetojmë thelsin e sakrificës ti për shpëtimin ton, dhe në fund e shtu nga madhe me vigjilin e pashve në e pëshpres dhe gëzim për rinjallin e ti triumfale. Për Përtej, ritualeve dhe ceremonive, këto ditë janë koha ku shpirti ynë kalon në një ultim, kur thelohet pak më shumë, duke zbulu mesajët dhe kuptimet e veçanta që në ofron Sot, të redit i pashkve. Sot bashkë me tëftuarit tanë, janë këtu të pranishëm zotëri Robert Bekaj, Albert Gojani dhe John Kelmendi, me mua në anën teknike është edhe Luiz Ramaj. Ju falenderoj nga zemra që keni gjetur kohë dhe dëshironi të ja kushtoni disa minuta edhe dëgjuesve tanë, dëgjues të dashur, për të shikojmë pra do të shkojmë së bashku në një udhtim të vërtet shpirtëror duke nxjerrë pa thellësinë dhe përvojat e këtyre ditëve të shenjta. Kështu që ta mbaj mendjen në zemrën të hapur, sepse po fillojmë një shkëmbim përvojash, mendimesh, kuptimin dhe mesajin e tre ditë të pashve në emisionin tonë e maos bashkë bisedime. Falim deri që e këtu për ndarë këtë ultim me ne. Atëherë po vazhdojmë pra me ditën e parë, e që ka të baj me të ejten e madhe, Ndoshta për fillim, disa për shtypjet tuaja të dashur të pranishëm, mëç, si e përjetoni ju jo Eukaristin ose uh, cilin segment kishim me theksu themelimin e Eukaristisë, uh, gjithësisht së meshës së E, tash nuk po ju ndërhyjnë kështu në kuptimin që t'jo imponohë me mendimet e mija, por thjesht e, dëshirojmë të bashkëndaj me dëgjuhës si tanë atë të qka zemra juve ju, ju thotë, saj për ketë meshës shenjët e qka kishë i vequ, tu e pa dhe jetën e jujë të, të deri tani shme në fe, e, pëse me ndoni që mesha shenjët është rëndësishme, ose cila pjesë, cili segment ju fletë ma shumë. Po fillojmë me zotri Gjonin. Atëherë flasim për javën e madhe, ashtu si thatë edhe ju tri ditë të mëdha e të vendit po të shtunë, po edhe kret java konsiderohet e madhe sepse është një ngjarje kryesore ose thelbi apo zemra e fesë. Shën pali thëtë, më një vend, nëse Krishti nuk është në gjallur, atërë përja jonë është e, jo e kodë dhe besimi ju nështë e kodë. Të në thanë, për ata që besojnë, kjo është kulmi i dhe qendra e gjithë besimit tonë. Thëmërimi me shtaris ose e Eukaristia shajte është përseritja e nëgjarës e kaluarit. Të në thanë, është gjarja kryesore, jo vetëm në krishterim, por unë mendoj është gjarja kryesore në gjithë historinë e njërzimit, sepse në të gjitha religionet të tjera e, flitet për bamjen e njëriut matë mirë, nërsa në krishterim flitet për e, në gjallin e të vdekurit, të më thanë në gjallin e të vdekurit shpirtërisht, por edhe për jetën e pasosë. Nëse lezojmë atë që ka thotë Jezusi në bestirë në re, a i të në ka zbëllu mret një qëllore dhe në ka, këthi, në ka thirë në këthim. Mendoj që me shashajte në përgjithsi është shumë pak e njoftën për i njerëzve, mendoj për thëllësi në saj dhe për mbajtje në saj, ne shkojmë në kish, ne shumic ata njerës që shkojmë, shpesherë në bas të shprethisë se në bas të asaj që është thanë se është më ka t'i vdekshëm nëse nuk shohim mesh të djelen. Por shumë kush me ndonë se praktikisht mesha dhe duhe me u pashtë dhe ditë, sepse ashtu si se Jezus i ka dhanë manën që dit, ushqimi për ditë qëmë ashtu e ofran vetën në meshë në gjithë ditë. Dhe diku është se populli i Zotit po vdes pikërisht pëse nuk shëh meshë në gjithë ditë. Nuk e merë në zemër i Zukristin dhe është i vdeku në shpirtnisht. është të mërshme kur ndë me, se me qëfar përçindje e, flasi njerëzit se sa kuptohet e Eukaristia dhe Mesha, por për këte, do shta do tishte mirë me na folë dikushit si dhe është ma i thirën dhe është ma i pregaditën për këtë punë. Ne jemi laikë dhe kemi dhe gjutë diqka, din diqka, por dhe lësin e Meshes dhe kuptimin e Eukaristis, vërtet duhet me studiu mirë dhe duhet jo vetëm me studiu njerë, po duhet me përsëritë sepse njëri o është i përirën me heru gjanët, edhe ato që i ka mësu mirë, në qovë që nuk i përsërit, dhe në qovë që nuk jetan shpesh, ato ma së i shëndrohen në një farë forme të jashtme, por pa përmbajtje në sinës. Pra e kemë pjesën e partë të meshës shente që është e, fjala e Zotit, pas taj e ukaristin, kungimin, për ty a ka posë? Zotri Gjon, ndonjë një ndryshim gjatë viteve kure ke përjetu ndo është të njënën pjesë ma shumë, apo njënën pjesë tjetër, se është qa që thellë, me shë që një, vazhdimisht zbulon njëri di shka të rejë. Po, tash shumit se njërëzit njerëz, njerë, qëkojnë për, për shka që të ndryshme në kishë, diko shkanë për shka këtë musikës, diko shkanë më taku me tjerë, diko shkanë me ndëgju predikimin, e diko shkanë edhe me marë krishtin zemrë. Dhe kjo gjatë edhe gjatë harkut kohor të një jetë e njërzore, mundet me ndryshu pjesa për cilën shkon në mes, por esenca është, është kungimi shajtë, është eukaristia dhe këto të gjithat të tjera i bashkan gjithat. Unë për veti nuk jam, nuk mund me thonë për veti që e kuptoj muj me ledzu, muj me provu, por me në një farë kuptimi jam shumë larg kur kur e lexoj për shembull jetën e shenjtëve dhe përjetimet e tyre ose për mos më fol për shembull për rastet e shenjtëve të cilët me vite të tana kanë jetuar vetëm prej eukaristisë. Ka më të që një njëzët vjetë këmë në zhju për marë të arobin, 50 vjetë ajo ka marë vetëm, vetëm kungimin shajtë. Edhe shajtën të tjerë, edhe tash kemi edhe këtë patrepion, kod fundit më ka rënë me lezu. Edhe ai ka hëngur shumë pak, ka hëngur 20 gram në ditë. Edhe i ka lut shokt me me u lut për ta sepse e prori e ka detyruar me hëngur 30 gram buk. Dhe ai i ka shkaktuar problem stomak. Do të thonë ata që vërtet kanë mbërrë nivele të tilla shpirtërore për me për me ditë se çka është besoj që është edhe dhurat e Zotit sepse njeriu nuk mundet me me i kap sendet e mbi natyrshme ashtu si kur se mësën kimina, biologjin, por është një dhurat dhe ka dhe të tjerë përveç vesh martës, është një farnoj ma në të më kujtohen emnat, por ka pas plot të tjerë të cilët me muj edhe me vite kanë marë vetëm eukaristin shajte. Masë plot interneti është me kur hyni e, për mrekullit e eukaristike, që e fundit është në bojë në sajrosin, ku edhe papa aktual ka qenë, në të vërtet, ka qenë pjestarja sa, është, është, ta mëndëshmitar i gjallë, asaj që, mm. që ka ndolla atje ose, në Kore, në një farë, qytetin Naju, një besimtare, sa ëre ka marë kungimin, ajo, është, ë, hostja është shëndru në gjak, dhe janë banë filmime me qinda, dhe janë gjinda në internet, mm. dhe më thanë, flasim për esencën dhe pjesën kryesore e cila është pak e kuptueshme, por nuk është disi si e mshehu, është aq e e kapshme, është aq e çastshme në libra, në internet, jetën e shëndetit dhe ne disi e shohim ato si një far filmi dhe nuk e di ku është problemi që nuk mundemi me kapërcyja të pragë, me bo atë përjetim mm -hmm. esencial të, të meshes. Unë për veti kom dhimbje në zemër pëse, e, nuk jam në gjendje me përjetu ashtu si kur se kisha dasht dhe ashtu si kur se ledzoj që kanë pas fatin shajtnit ose, ose njerëzit të tjerë i shohë dha vetë është shpeshere njerëzit të cilët e përjetojnë kungimin mdollë edhe mu e, ka njëherë por e, të shira është që ajo të jetë një përjetimi vazhdushëm dhe kjo për përmendoll duhet me, me marë pjesë ma shpesh, të më studiu ma shumë, besoj unë dhe hiri Zotit naturisht. Falim djerit shumë. Atere, Zotri Robert, për ju, e, cila është për shtypja gjithësish për voja, saj për kete e ugaristis, meshës shajte, kongimit, po që ndrojmë akoma në këtë ditë? Kuptimi e ugaristis për mu ka pas një zhvillim, nuk ka qenë gjithë mund së është sot për shumë. Në fillim mbeshën e kam marrë si diçka se më shku sa për arktim, sa për mua rrethu aty. Po një po si i ri si fëmi po flas. Dikur më vonë kam marrë të kuptuat të nevojën shpirtërore që ka njëri se në mes takohemi me, me Jezusin e gjallë. Në shumë shëjtër në bojnë me dje botën tjetër në jetojmë për i zotit, për shkak dritës tina edhe në bushimi jetojmë shpirtrishtë. Dhe rikas në këtë botë i vetë me vend, ku muj me taku edhe me përjetu dritën e krishtit, është mesha e shenjë. Në mesh në mësojmë ata që ka zote do në më në thonë për mesu në gjilit, sepse lizojmë shkrimit e shenjë, ta që për mu është pjesa, pjesë shumë rëndësishme. E kemi adhurimin, në gjatë meshës që e bojmë, da i që të nushmi sakrament, e marim korbin e krishtit, që është e marim një farëfor me jetojmë me krishtin, vjenë zemrën tonë. Prandaj, kjo mjesha është një loj djeli për ata që dëshirën të jetë një besimtari mirë, që të jetë shpirtnisht, është taj djeli e drita që ndryqan. Në meshë, në gjithë e dim që filloj me pranimin e fajë më kato të tonë, që kërkojmë falje për fajë të më kato të tonë. Mm -hmm. Edhe për mu, ta mendosh jetën në këtë botë pa meshen, është një i cukur të ta mendosh jetën pa djeli. Mm Nuk mund është me por unë personalisht nuk kisha mujt me imagjinu jetën pa pa djellas pa mish. Në takimin e sotëm kemi një në të ftuar të ri, ashtu ta themi, edhe pse ne njihemi si miq, por e kemi zotrin Albert Gojanin, i cilin e lus për dëgjuesit e Radio Maris Kosovës të thotë disa fjalë për veten e vet, nga vini e cila është prapavia e juaj historike, biografike, aq sa mendoni që e, e, mund t'ju thoni për publikun. Po spaj për shëndetje. Ne faktikisht me fillimin e javës së madhe edhe si të krishten kemi të drejt të jemi gjithë një të gëzushëm, të hareshëm, edhe të lundur, edhe pse në momentin historikë për një personalitet historik si që është i Zukrishti nga una njerëzore dhe humane ka ndodhë një tragedi, ka ndodhë një tragedi njerëzore, ka ndodhë një tragedi hynore, ka ndodhë mirë po nga una besimit edhe nga una e besimit tonë të krishter ka ndodhë një mrekudhi shumë e madhe, sepse Zoti ka ndërhy në historinë e njerëzimit për të ashpëtuar njerëzimin. Zoti në ka kryuar nga dashuria, jo si nevoj që ne kemi pas nevoj që të jemi të kryuar, por Zoti ka dash të në kryuar nga dashuria. Dhe nga dashuria, apo aj Zot, ka dash që për gjithmon të jetë prezent me ne në mesin tonë. Dhe Jezu Krishti në ketë duke vepruar në ketë formë në jetën e se cilit kjeri individ edhe bashkësi, e ka zjedhë mënyrën më të përshtashme e Eukaristin për t'jalon një amalet të kishës dhe popullit besimtar, si shenj e prezencës e ti të përheshme me njerëzit dhe besimtarët e vetë. Vërtet, vërtit, si që tha Zotë Një Gjoni, është Eukaristia me shashajte me e, gjitha ato karakteristikat e veta, është një, një shumë me kapshme për shamu që mundëm edhe e, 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 e prek ato efektet e saja, Uhum. por dikosi është edhe një mister i jashtë da e cili e shpre për kushtimi dhe dashurit e Zukrishtit për qenje e vetë për, për, për njëri unë. Uhum. Ju jini e, edhe në antarë familjarë, babë, edhe e, vini për cilës familjë? Bodi Salci. Bodi shumë. Atire, e, a mund të bëjmë një paralele në mes të rjezës, që e në shtëpi, në familje tona, me të rjezën hynore, me shënë sepse është një simbolik mjaft e thel, apo jo, aty kim të gjithashtu, edhe aty më lidhemi, edhe flasim, edhe aty dëgjojmë, si mund ta uh, e nxjerrim më të më të mirën prej kësaj apo a, a mundeni me lidh këto me me jetën reale apo megjithatë me shënjën e shenjtë e shihni pak si larg uh, në çkputën për jetën reale po vet mesha vetë parosia Zukristi, vetë mesha, jun, asyse, e Jezu Krishtit vet është sfidë për njeriu për arsye se e e e për të për ta kuptuar meshen e Eukaristin, sakrificën e Zukrishtit, duhet për kushtim. Në nga njerë fatkesisht në mungën, por e, më starojmë se na edhe Krishti do shtërit një familje, do më thënë kontesin kohuar edhe, edhe, edhe ato kontesin jetësor, mm -hmm. edhe jo shtërit një familje, se, se familja jonë do të i përgjet asaj familje. Edhe edhe pasi që filloj veprimin botëror, dhe më thonë, kur, kur fillan të predikon, edhe a fermon një familje me aposu i të vetë. Dhe më thonë, edhe familja jo do të përngjët asaj familje. Mm -hmm. Por, e, në konteset kohore, familja ka shumë shum probleme, shumë sfida që të normal, të arri në nivelin e duhun të shëjtërisë. Mm -hmm. Nuk është gjaj vështirë, por janë kushtet e ndryshme, pengesat e ndryshme të cilat ne fatkesisht pranë të cilave bim, dhe me thonë jan, janë të, ndimet, janë e, e, e pshet ndryshme njërzore, janë pak neglijenca, sepse edhe gjalli nuk, nuk fillon me isë forësu, dhe than, me thonë me ato të ndimet, mm -hmm. të shukur nga si mujmë i për shamon me fizike, me asishë, më për fillon nga gjana oh. platë vogla. Ajtë se e bajdikur, hajtë se baj mas, mas pes minuta, hajtë se shkojnë mesh dytë, hajtë se shkojnë, shkojnë mesh dytë dhe shkojnë, hajtë se më tanë, të rfena, shu që e, e, baja ki besimtarë të luharëshem vërtit, që fatke që është nga njerë dhe unë si individ, ose në si individ, jemi pjestarë të atyre, dhe të atyre sfidave, dramjeve, mirë po, e, kemi dhe digresionin për shumë ose më kati ka, ka gjithmonë e për cjell shajtin. Edhe të ndimit. Për cjell shajtin, uhum. se qërë s'ka nevoj me për cjell, se dhe më thonë, janë gjëgjënat cjellat ka ndalime. Edhe e, në këtë aspekt, familja ju në në kriz, kur nuk e përfil prezencen, kur nuk e, e nje ardjen e Zotit, kur nuk e nje prezencen e Zotit, kur nuk e nje dashurinë e Zotit kur nuk, pa, nuk e kanë po me qendru bashk në tryezë duhet duhet të qendrojmë bashk në aspektin tash na ka jall er, më me marrë dhe si për shembull në këtë aspekt si komunikativ si familje do të qendrojmë në ndërtesë në asysh si patriarkale mirë por duhet të qendrojmë bashkëpirtërisht duhet të qendrojmë sfida në lutje në përkushtim normal duke ndihmuar njëri tjetrin, duke i dhënë motiv për me jetu, motiv dashurie njëri tjetrit, uhum. sepse vetëm me dashuri, me sakrificë mundem të kalojmë gjitha e, sfidat. Për shkak të kohës së limituar, atëherë po vazhdojmë me e, sakramentin e meshtarisë, sepse tentën e madhe Jezu Krishti e ka themeluar me shtarin, pri ftrin urdhrin e shenjtë. Ju ka thënë urdhën, ka thënë po ju jap një urdhë të ri, duani njëri tjetrin sikur se ju kam dashur ju. Jo. Prap ta japim nga një përshtypje sa i përket kësaj çështje, ose Nëse më lejonit ju të ju pyet si përjeton ju priftat sot, e cila janë sfidat e priftave sot, cili është potenciali, mundësia që mbarshtimi, që si shërbimi që e bajnë priftat në këtë botë, konkretisht në Kosovë, pasta që në qoqërinë tonë e, e më gjerë. Zotri, Gjon, si pas për shtipjes, juj? <laughs> Pyti e fështirë. E fështirë është, oke. Okay. <laughs> Masi, e, të qikosh për ata, unë në shohë priftat, e, ma nalt, në një farë kuptimi, e, zakonisht kur gjikon njëri për ata që janë ma nalt, nuk ka informatet me aftushme edhe nuk ka pikëshikimi në duhen për në mujtë me folë për ta. Pra ndaj edhe thuhet, mund është me folë për nivelin të ndës për ata që janë ma poshtë. Mirë. Në qoftë që e, Jezu Krishti i ka zhjelë dhe ajo qohet thiri edhe nuk qohet profesion, uh atëherë Në zakonisht flasim, kjo larga, so, sigurisht kur jemi një një me tjetërin, diskutojmë dhe e, nuk kemi shpesher fjallë të mira, pikerisht përshka këse nuk jemi të aftë me kuptu pozitën dhe mënyrën e jetesis, si do mos sakrificin që, që kanë banë, që heqin dorë prej martesës, e, do më thonë, sepse ose urnishajt ose martesa, njëna prej, prej tyne, dhe si të til, ata kanë vështirësi të cilat një familjarës, një njëri, një lajk i zakoshëm, nuk është absolutisht në gjenje me i kuptu. Si do mos në kuën e fundit, o në shumë vështirësi për, për meshtarët, sepse ashtu si po zhvillohet qësnia, mundë me thonë ashtu po zhvillohet, po zhvillohet edhe teknologjia, ashtu si hinë fëtoftësia në familje, ku jemi dhe më thonë në gjak më thmite me uh, ashtë në atë mënyr uh, i keqive pran edhe në shësni si do mos thugët se djali i sulmon ata që janë ma nelt kur ka thonë Gabriel Amorth që djali i gjindet në Vatikan ka qenë shkandullu se për gjithë kanë po kjo është shumë e kuptushme sepse a i dënë me ba dam dhe damin matë madhë e banë kur, kur i bjenë në kryjë Prandaj edhe meshtarët janë të sëlmum ma shumë se sa laikët, i peshkvit janë të sëlmum ma shumë se meshtarët, e papa edhe ma shumë se i peshkvit. Prandaj edhe zë bekumen me gjugorje e, nuk përshën se për sëriturit, që 34 vjetë që është parasit atje, lutun i për meshtarët, lutun i për meshtarët, asën edhe vetë meshtarët thonë, nëse doni që natë jemi matë mirë, do të lutin i për ne. Do më thonë, në një fardore vretja që kemi ne për, për meshtarët ka, ka shumë burime dhe shumë arsuj për njëna prej mangësi edhe pse ndohë ashtu pse kemi na vretja është sepse ne lutemi pak për ta okay. dhe unë naturisht tash kanë nëra gjitha autoritetet të fillu për vitet 16 dhe më thonë me si shekot 20 ka qenit mërshëm në gjitha aspektet Po dhe ma të tje kanë shku, që të gjo, është marë në pytje, të është merë në pytje dhe kisha, merë në pytje me shtarimet, merë në pytje prindi, merë në pytje kryeministri, që më thonë, të gjithë të që në poshtë kërkojnë diçka përgjegje për e këtë një që naltë, dhe kur kush nuk e kuptona të që është naltë. Unë për veti shpesherë kom gjyku dhe për ata më vjenë keqë, sepse sa ma shumë kush në shkonë, e se sa shumë pali të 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 për të të ne gjithë gabojmë, por <laughs> besoj ata që flasin gabojnë ma shumë se ata që nuk flasin. Hmm. Kështu që do të ishte ma mirë, ashtu si thotë zëja beku me, me gjiku ma pak për ta dhe me ullut ma shumë për ta në mënyrë që hmm. në pëlqenjë ma shumë, se përse ata në qovë që do të lutemi për ta, vërtet do t'jen më të jenë, e, matë mirë, që të të në pëlqenjë ma shumë dhe të tjenë ma fartë në hirin e Zotit. Mirë, sigurisht që lutja në ndihmon pastaj edhe si ta formulojmë një kritik në të mënyrë që mos tjetë sol, mos e poshtërim, por në të mënyrë që vërtit tjetë konstruktive, sepse kem nevojë edhe për kritika. Zotri Robert, për ju e një i në një përshtypje, në një mendim lidhër me me shtarin, priftrin, sot. Nese, më lejani me nda dy gjona. Po. Oh. është pak si një farë humori, mm -hmm ishim me një shok në shesh edhe shifshim njerës i godit që i në boksin aty në shesh. Mm -hmm. Edhe po më pëtë po pse e godasin, a din, thërë ju se di, tha për shkak se nuk ja këtha nësë kujna, për ata edhe e godasin. Edhe mm -hmm. gjatë kohës time njerëzit e kam vrejt që priftat i kritikojnë, për shkak se e din se prifti nuk mundet me a këthy kritikin, për shkak edukatas që e ka, si kryshtarë, si, si një, si do të që duhet me falë, se cili, në ata që kritikojnë. Por një gjë, e kam prej përvoje si jetës time, kur lutëm, para që të kritikojmë dikanë, duhet pysim vetën, apo e kritikojmë me dashuri, apo për kritikojmë prej gjeluzia, apo prej urejtja, apo prej naivitetit, apo prej shkafit, po kritikojmë. Nëse kritikojmë prej dashuri, se kam, për, ta, për më konë maj mirë, e para pun do të më shku edhe me i thonë, po filloj për i domështjefnit, a kam nëvoj me të ndimu dishka në jarë maspartit, a kem nëvoj, a kam dishka që mui me bashkunu, atëherëte me fillu e me kritiku, tash unë e kam shumë let me kritiku domështjefnin tu për një defekt në Radio Mariu, ose për dishka që ndodhë për gjithë këtë teknik, por shka që unë nuk di as një pun këtu me banë, nuk e kam donë as një ndimë as një herë e ai që i mban 24 orë program mrena dite edhe me bona herë në i gabim nuk është diçka. Edhe një gjë që ta më ndo. Krishti kur nuk na ka thonë që ju që jeni të krishterë nuk do të tundohej për djallët, nuk do të sulmohej për djallët. Edhe prifta do të sulmohen shumë për djallët. Do të tundohen shumë edhe për e kem raste që kem pas, por kush nuk ka dhonë njerëz më të mëdhej se kisha, si dhe mos Ne i kemi, priftat i kemi pas të fillu prej fishtës, gjithqovit, Bogdanit, gjithë, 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 gjith, shumë e shumë tjerë të ashtë që mështë i përmeni gjithë. Prej të nuk kemë, krej që ka kemë, pre i sakrificës të nuk kemi, mundin, kemi shkollën, kemi alfabetin, kemi gjaku në pasë e shqiptarë, kemi historinë e rujt me shqiptare, kemi emrin i mirë në përbo që kemi pasë me nëndërezen, në Gjitha këtu i kemi prej prifto. Tash, ana, a kem drejt me kritiku në i një prifti që s'na pëlqen? A s'kem drejt, unë e thash, i prej përvojës time, të fillojmë një herë, apo kritikojmë me dashuri, apo po kritikojmë vesë pse e eh, kështu dhe shka, pëse muj me kritiku, se i dim si pristis në këta, nuk del në rrugë mu rremeni, nuk del na, dhe tash e kem ma let me u Mm -hmm. Me u ka ca fytë me ta. Mirë po si Robert, si besimtar, si njeri, unë kam kritiku shumë gjoni e din këtë punë, ma mirë se kërkush shumë kam pas kritika e të të. Por me kalimin e kohës e kam kuptu se nuk është fajt e kërkush tjetër, për posta asaj që unë e kam boni prift ideal, aty e kam idealizun kokën time, Kristat mm -hmm. nuk kanë mujtë mu bon ideal që që ka desh në Roberti, nesërë që që do në mas nesërë që do në Alberti, sepse a e ka një parim të vetin edhe e ka një... Mm E -hmm. këto gjona në bojnë ka një herë që dalim që sharak para vetë vetës. Unë e vetë kam pas rrasë më dalë që sharak para vetë vetës tash kur e këshyri për shamullë që farë kritike ose që farë kam dhonë për, për një kohë që ka kalu. Zotri Alberti shohim që e, e Zotri Alberti përmeni disa cilësit për iftit në të kalumën, si dhe mos që në marë me arsimim, me edukim, shkollim, kanë shku libra, e tjera, Sot, a është i njëjti mision që du të me theksu ma shumë prej pri, prej, prej, a kërkohet kjo, apo gjithë nërsen? Po, misioni, misioni, porosia dhe dërgesa mbetet dhe njajtë, që gaburimin, gavetje zukrishti. Por, të themit e drejtën, une në në kishën, në trupin e meshtarit, në personalitetin e meshtarit, në përgjithësi meshtarin mështarin katolike shoh shejtër, shoh dhe njerëzi. E, se nuk është shejt ai që nuk gabon, por është shejt ai që përmirëson, ai që lufton gabimin. Shtu që në kishën tonë është fatë Se këto dy dualizma veprojnë, për rrësuj se atat që veprojnë, atat ndja këtë të ndimi. Më thanë, në rastet të ndryshme, në tapat të ndryshme historike, kisha jonë sajet me shtarve, ka pas baticat dhe zbaticat e veta, ka pas rezultate, ka pas neglijenz, ka pas pra pa, do të thënë ka pas regres mirë po megjithatë unë i besoj fjalës Jezu Krishtit se çdo meshtar është një pjetër i vogël ti je pjetër shkëmb e mbi atë shkëmb un do ta ndërtoj kishën tim dhe as gjurtë të ferrit nuk do të fitojnë kundër saj kjo është ajo të cilët ne besimtarëve duhet ta stimuloj që meshtarin ta marrim si të dërguarin e Zotit si njëri të zgjedhun, si njëri i cili ka obligim të kujdeset për shpirtin dhe mbarvajtja në jetë e sotë shpirtërore. Edhe si til, ne detyrimisht duhet ta kemi në për kujdes që me shtarin. Pa mërë parasysh se me shtari është njëri, ka të metat e veta, ka, ka karakterin e vetë njërzor. Mirë po, dërgimi, misioni e, i ti, është i shëjtë, nuk është i ati mështari i personit i cilit na i drejtomi për është drejt për drejt për Zotit. Mm. edhe si t'il, na jemi me të të rushëm që këtë njëri ta duajmë, ta respektojmë, ta ndimojmë, ta kshilojmë, por në rast nevoje edhe ta ta në farforme, ta kritikojmë njërën matë bukur, matë dashtën, matë akseptushme. Ja. Yeah. Jo ta denigrojmë personalitetin e tij, sepse është personalitet në të cilin në në, në hirën në të cilit në, në korpin e të cilit është shefi i vetë Jezu Krishti, vetë Zoti. E kështu që e fal respektit, respekti tash që se flasim edhe për atë historikun ton kombëtar familjar edhe pesa edhe individual, por shumë se edhe unë unë kam një përvojë me me shtare me me syshnë, këta me shtare, mirë të qi, ashtu si janë me gjitha sfidat, kisha jonë në nacionalet, më thalë, në këto treva të shqiptare, ka rrit me mbajta shpirtin buribor, me shumë sakrifica, me gjak, me djers me vujtje, po thujat pa përshkrushme, sepse një popull i cili me sheku i ka vujtur, ta ketë pronte veten ashtu të themi, ushtimisht themi ta kem pro një nën të reza, ta kem pro një Klementin e një mdhet, ta kem pro një Pjetër Budin, Bogdanin, pse dhe ju edhe shajtërit martir të komunizmit, pse A. dhe martir të Karadaku, pse ju edhe martir te rafshit të rafshit Dugajinit, cilët mbetën do me thënë ne ato soazat e shpaljes se shërptore të zotë, Luj, do me thënë, ose pse ne une sot në përgjësi, në personalitetin e se cilit me shtarë që takoj e sho dhe Jezu Krishtin. Edhe pse si individ kam ndoshta para gjykimet, të cilat nuk kanë qëllim të kesh, po ndoshta e në pashëllushme. Ndoshta e thëmë në kritik, por nuk e ka një qëllim që duhet me denigruat njëri ose me dhe mirë po me qëllimin matë mire ma, që si bas me tim, me qenë pak ma, me qenë pak ma fleksibil, sepse e, ne, e themi atë fjale në kërë, për shemë më njëri të shkoj me kohën. Unë, unë jam, për, saj përket anës besimit, anës kishës, jam kundër kësaj, sepse kisha duhet të parapri proceseve. Jo të pres procese që ajo ja të përshtatër proceseve, por kjo kisha me me e vetë, me besimtarët e vetë, duhet të parapri proceseve. Kështu që une, fjala shkurt, une në personalitetin e me e shoh, shoh njërëzi shajt, sho njërëzi dashamirë të shtirjes që të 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 Faleminderit shumë. Atëherë për, shum. për shkak të kohës limituar kalojmë te e premtja e madhe, pra kryqëzimi i Krishtit, vdekja e tij. Si mund ta kuptoj më thell domethënin ose porosinë e, e, dit, e kësaj dite? Le të na kujtohet që Gëtë ditë të shëjtë, pra nuk ka mesh, por ka meditim, adhurim i kryqit shëjtë, për disa shkandot, si adhuroni adhuron dika që Uh, është vrarë uh, në atë mënyrë mizore e madje madje po i thëmi edhe e zotë. Shfarë porosie pra ne si të mujmë me nëzirë prej kësaj. Zotë Rijon, ku është e mira këtu, ku është e madhja, e premtja tja madhe, që ka këtu të madhe? Po, uh, e madhja. <laughs> që vëtë e madhe, është pjesë të tri ditësit, për mirë, uh, është kryqëzimi, ditëzije, të më thanë, një riu, në këtë mënyrë e shpërblev veprën që Zotë i bani për te. është një, nëse mundëm me thanë, një, një, një keqë kuptim. Ku? Ta është dikush, thot është, ka qenë plan i Zotit, dikush tjetër, thot, e, Krishtin nuk ka ardhë, për me, për me vdekë, ka pas tjera, plan e tjera, për po, nuk do të hym atje sepse nuk di jam okay. mundem me dal më së ndaj. Diskutime teologjike mirë. Sepse pra po them jam të pa përgatitur për tema të tilla. Bosa se përvojës që e ke. Jezusi e, kje, mm -hmm. e ka paralajmëru edhe megjithatë kur kanë ndodh të gjithë kanë ik. Do të thonë e këtu shihet ajo brishësia njerëzore. 2-3 herë ka paralajmëru edhe tash do të ditë të pritshme çat atat të të besojnë edhe të presin në gjallin. A i vetë ka thonë, pas të rritit është do të në gjallet. Mirë po, të gjithë kan, e kanë harru, ose si kanë besu, nuk ti që ka me thonë, për ata janë në zhduk. Dhe dim se në rrans të kryqit, të me thonë, ka shenë shëngjone edhe ka shenë nana ti dhe disa gratë tjera, por apostojt, mistë të ti, pashk me shënë pjetërinit, si dhe ka thonë që unë do të vtesë për ty, nuk kanë qenë aty dhe janë mbyllë në dhomë për i frigës e e brejnëve. Nuk kanë mujtë me kuptu se si është e mundur aj që ka shëru të smurit, që kanë gjallë të dekurit, që ka ushqy për shemë o thotë 5.000 bura. Ty ku kanë qenë 5.000 bura, ty kanë qenë s'paku 20.000 vetë. Të më thonë, ma zhjitha që kanë po, ata kure kanë po, se si ka përfundu, të më thonë, nuk kanë mujtë ma me kontrolu vetën nuk e di që kanë ka ndohën se silin për e tëne. Por, a i ka vazhdu me dhanë vetë vetën dherë në fund, me shtatë fjalët e që jënë në krysh, në fund marë kur s'ka pas që ka me dhanë, e ka dhanë edhe nanën e vetë si amanet në zansit të ti të, të dashur dhe në fund e dërzon shpirtin atit vetë. E, kjo, për për mu është e, një shembull se si njeriu duhet me me bart kryqin ashtu si kurse edhe na ka mësu ë kush dën të më ndjek le ta marr kryqin e vet edhe të, mendjek, stodit, të më ndjek çdo ditë do të thon ai nuk ka ik prej situatave ë kur dojnë me ndihmë këta të tjerë në situata të vështira ai thot a kujtoni se nuk mund me i thirr Eh, brigadat për ishjelit legionet por a i nuk ka ba kur gja për mbrojtjen e vetë vetës të më thonë ka ardh me kry një pun, Ka tjetër mretëria ka ardh me shëllbu një ka ardh me shëllbu një atje ka shku në vendin tim, në vendin tonë, vendin të sëtësidit së për i nësh eh, dhe kjo është një vepër as malështore sa nuk është e letë as më kuptu prej, prej njerëzve. Pra ndaj thëmë se e, ne jemi kështu të ftoft, ose më mirë më thanë dvokt, si kur se thot vetë Jezusi, pikrisht pëse nuk jemi në gjenje me kuptu malështin e asaj që aj ka bon. Për nëryshe, si du të alëshojshim një mesh, meshen e ditës, në që e dim se mund të bahemi një te. Edhe ka prentu, a thonë, unë do t'jem me ju derin fund botës. Edhe në kapitu në gjashtë të gjoni, thotë, nuk ja dha më i si bukën që zvetë për i po ja u ati im bukën që zvetë për i sidhët. Pra, pëllqena e që thotë, populli zotit po vdes, pse nuk danë, nuk din dhe nuk e merë bukën që zbret për i Ashtë edhe në formën e fjalës, është edhe në formën shërbesa e fjalës, po edhe shërbesa eukaristike, mm. -hmm. edhe në mënyra të tjera, dhe më thonë, dhe sësi jemi të largë dhe këtu besoj se ka gishtë edhe i kesi, i cili të nënkohën na në jep ofertat të cilat në qojnë ka vdekja dhe në hum kohën dhe vetëm në raste të ralla gjatë jetës sonë në ndizet si një dritë dhe kuptojmë se sa kohë kemi humbë dhe sa raste kemi lëshu. E, prandaj, për mu është në ngushlim, e kom thënë edhe ma herët, shëmbëltyra e punëtorve të vreshtës. Ata që ka nartë fundit, ata jënë pagu të paret. Dhe më thënë, sa dëvojnë që njëri u kyqet në krishtin, mm. shëllbimi është i pagum. Dhe rasti më i mirë është i këtij cubit nënën e djathtë, i cili ka thënë vetëm në lutjen jetën e vet dhe përgjigja e Jezusit ka thënë, ka thënë, ka thënë ë me vërtet po të them sot do të jesh me mua në parajsë. Vetëm pse i ka thënë le të bi në mend për mua kur të shkosh në mbretnin tënd. Kjo është asë madhështore dhe është e bukur, sa që, si thotë, ky shokuin duhet të jemi gjithmon të gëzushëm edhe shën pali në thot gëzohuni gjithmon në zotin gëzohuni gjithmon një ja bojnë vetës pytin pse nuk dim me marë këtë gëzim pse nuk dim me jetu jetën ashtu si ka dash zotin ka ban shdo gjan për ne ka ban shdo gjan për ne gjdo gjan është e kryme se fjallat ti e fundit gjithë shkafja u krye para fundit do më thonë, gjithë shkafja u krye për shpëtimin e njëriut. Mm -hmm. Nuk kemi ditë, të vërtet shumë i të njerëzve nuk dinë, dikush din pak ma shumë, dikush pak ma pak, po në përgjithësi të gjithë dinë pak, dhe të gjithë e shfridzojnë shumë pak këtë mirësi që ka bënë ati për botë. Zotëri Roberti, shojim që premtja moda, e mada është të zymtë, dhe ku qenë ka pra qëllimi mesajë, po rësia, po vrejet këtu, aqë sa po e shojim që është të zymtë, tjetërënën pra po e, e theksojmë gëzimin, si mi lidhë këto? Ne, shumë e thjeshtë, të premtën e madhe, kryzohen katët tona, gabimet tona, lëshimet tona, të gjitha kryzohen kryqin e kryshtit, kjo hmm. është premtja të premt Gëzimi që ndrën të kjo, se më po të mësë i shkonë prajmë të jamohë dhe ku të të ishim, ku të të këshim përfunduna. Uh. Për këtë duhet të gëzohmi. Në dëmë shpërblimin është të e pagu e... Dikush tjetër ka pagu për të. Edhe shpetimi të ojtë. E dhe shpetimi jo nuk është që është tje ma... Shko shka që ka diskutohet. Aj që beson në Krishtin, aj që rëfehet, aj që i lenë në katët, e ka shpëtimin të kryqë i Krishtit. Kjo është ajo që është që që na jep ne për me u gëzu. Po, Am... Edhe në anën tjetër si besimtar, nuk guxojmë të jemi, se shpesh herë kam qef me theksu këta, nuk guxojmë të jemi katolik të premtë madhe, Edhe të friguhmi, edhe tash që pokrizohet krishti edhe të mëshefmi, si kur disa që po të ndojnë kove fundit me, me bënë këtu, nuk u të zojnë të, të, të prej asaj, ne nuk jemi besimtar të prendës madhe, ne jemi të, ne dilës poshme. Aha, do të thonë është është e bashku me kjo, domethënë do të më ndo. Po t'mi... jo, jo nuk ndohet kjo. Mm uh -huh. As e njëjtë madhe kur themelohet uh -huh. mesha, mm as e prëndja madhe kur kryzohen katet tona, sepse gjithë njerëzit e duajn Krishtin, edhe ata që se besojnë, por nuk e duajn kryqin. Mm uh -hmm. -huh. Në qendër ndallimi, ne si besimtarë ne duajm Krishtin bashkë me kryqin, uh -huh. sepse e dinë se shpëtimi vjen prej kryqit. Cilave pytje, zotëri Alberti, është përgjigjë krishti e, të premë të në madhave? Cilave pytje egzistenciale? A kishmi mujtë mi thonë disa pytje cilave ju ka përgjigjë krishti në kryç, në vujtje, e kështë më në? Po, në një farë formë, në firë formale, për shamë në gjëgjë krishti Aha. ju përgjigjët pytje se krye priftit, a jeti mesia po të përbëjnë e hynë e gjallë, a jeti mësia, biri hytë, këtë thot, unë jam. Mm -hmm. A njër në njërë legale, kryshti, si pas digjit mësiu, e dhe në në dhe vetë vetën, sepse, si pas botë kuptimit hebraik, blasfemon, sepse të i qenë njëri, e shpalë vetën, hy. Mm -hmm. Por, në një tjetër an ai e vërtet dëshmon të vërtetën e vet hyjnore. Mm. Vërtetën e qenjes të një qen me atin i barabart me atin mm -hmm. që është Zot. Mm, Ëh, që nuk bën keq. Mm -hmm. Pastaj Krishti i përgjigjet dhe pyetjes Pilatit, kush? Mm -hmm. Kush je ti? A e din që unë e kam pushtet të kjeroj e të vrasë. Kuj në një farë formë e kryshti, thot pushtetit të ardan prej diku kjetër, se po të mështë po të më ardan pushtet në diku kështë kjetër prej së lartë, të ishtë do të kishtë pushtet për mua. Mm. Pastaj, kryshti edhe në kryqë, ju Pali përgjigjet vaj. nevojave të besimtarve edhe të kishës. Mm. E... Kisha dashë me cekë se të premtën e madhe ka ndodhë dy digresione për njerëzve cilët që Isus ka dashur me cilët ka bashketuar. Mohimi dhe tradhëtija, mm -hmm. pjetri dhe juda. Në më thonë, krishti në amësën se që ishë musilëve ndaj tradhëtijis, ndaj pabesni kris, mohimit në premtën e madhe. Po, po. Tjetër? edhe kështu që e, tash mos him të ato të okay. cilësimin e tradhisa dhe të edhe të mohimi që janë gjanat vërtet të rikështushme që të ka ndodh i ka ndodh për njëra që ta i, i ka dashtur mirë po digresionit të judës i ka mungu di qka shka pjetri e plëtsën juda vërtet e pa u gabimin e vetë në të shta edhe në po shpenduar por harroj të kërkoj falje. Harroj të falje vetë vetën edhe të kërkoj falje. Gjatë të cilën pjetëri e boni. Kështu që edhe në krysht, edhe në kryç, edhe para vdekjes, Jezusi na jep një dhurat të jashtëzakonshme. Na jep një një diçka që ne truni njerëzor zemra, njerëzor shpirt, njerëzor mund shumë vështirë ta marr. Fali o atë se nuk din shka bajnë. Ne si njerëzi, detyrimisht nga kjo porosi, duhet këtë porosi që për ditë të aplikojmë ndaj të afërmit, ndaj vetë vetës. Duhet të mësohemi që të falim të afërmin, por të falim edhe vetë vetën. E këta, mujnë me arrit vetëm me lukëtje, me sakrifica, me kryç ta falim vetveten, ta falim të dashurin ton, të afërmin ton, an kundërshtarin ton e dhan mikun ton. Falem dhe le të shum. Atëherë zotri John kemi mbritur deri te de pjesa për mbyll se na kanë mbetur vetëm edhe pak minuta, po kalojm te shtunja mesk, e madhe që është si lloj urre në mes këtij trishtimi ashtu të themi pikëllimi që Jezu Krishti vdiq, një njerëz i drejtë, Dhe është ajo pritja e, thot, vetës, e në gjalljes, shpalli thot i amohoj vete se për vetë vetën. Pra, kemi të bëj me virtytin e përvojtnis. A është kjo ajo përosia të premtës madhe, me dal prej i vetë vetës, me dorëzu vetë vetën, mos mjë, mos mjë, mos mjë akëthy të keqit me të keqe, apo shë edhe ndonjë një përosi tjetër këtu. Përvojtnia është, dikush ka thanë, jënë tri kushte, për më shkun parajsë pari është për vitnia, i dyti është për vitnia dhe i treti është për vitnia. Dhe më thanë, uh, kjo është e vetëmja dhe dikush tjetër ka thanë rruga të poshtë, është rruga për pje. Të gjithë njerëzit në kur, kur, shikojmë rrëdhë vetës e shojmë, të gjithë do me pasë makinin e madhe, do me pasë makinin e re, do me pasë makinin e shtrajt, do me pas banesën e madhe, do me pasë shpinë e madhe, do me pasë punin e mirë, Ku është këtu të kutha gjitha, e Logjika toksore i ka përmbys Jezusi me jetën e vet. Në, kup, Ai, këp, në cilin kuptim se dikush nuk mund me kësht kuptu thot as po të shka me ble uh, fare e, uh, makina jo, duhet po? me ble makinë sigurisht, por uh, flitet, uh, zahta, po flitet Nëse e bëjmë zot apo jo. Jezusi në të gjitha logjikën njerëzore, atë që na mendojmë këtu okay. në do, të gjitha i ka i ka përmbys me jetën e vet. Hmm. Ai ai ka shku ma, uh, ma i famshmi është gomari i Jerusalemit prej të gjitha mjeteve transportit një thon, në historinë njerëzimit. Do të thonë, mundën me prodhu ata mundën me shkuën në Han, por sa i famshëm si ai gomar nuk është as një mjet transporti. Prandaj them logjika që Jezusi propozon dhe logjika që Jezusi ka e ka përmbys çdo gjë që shmendojnë njerëzit ajta në kohën e ka folë për këtë përvujtëni me ba një hap mrapa, me lënë të tjerët, kur shtyhen të gjithë, na mundën me më mësu shumë prej jetës ti e, në kuptimin që kur turën të gjithë me një vend, ose që thojnë në Kosovë, kur marën të gjithë hezë me unalë, nëse nuk dhe me bani hap mrapa, spaku me pa në që kojnë të gjithë që ka pëndodhë atje. Të më thanë, kjo logjika e, e vrapimit mas turmes edhe lëzikës toksore, është e përmbysu në jetën e ti. Mm -hmm. Dhe kjo më pëlqen shumë, kur i mësën më njerëzit, kur në thratë diku shëndasëm, shkoni ullu një mas dhere. Sepse aj që do të përvojtërot, aj do të lartësot, për kundra zi aj që lartësot, do të përvojtërot. Dhe edhe pse këto i kemi po, edhe i kemi përvu një jetën tonë, prapë se prapë është një farë, një farë, e, nëzitje për i mrenda që njëri o tonë kohën dënë me qenë nëltë, tonë kohën dënë me qenë kryesori, tonë kohën dënë me qenë i madhë, i pasun, okay. i dishëm. Jeta a shajtenve të cilët e kanë të cilët e kanë imitu, Jezusin ka qenë e kunder të eksoj. Pra ndaj edhe janë shpalë, janë shpalë jon shpal shajten për i kishës. Dhe kjo ishte do është me qenë munduket për rësia ma, ma, bukur e kryqit, e vujtjes dhe e, ishte i, i dëzjushëm dheri në vdekje dhe. në, në krys. Pra ndaj, hyu e lartësoj mbi gjdo emër. kjo është kulmi dhe më thonë i, i gjithë kësaj për Edhe logjika e zotit. Atëherë për, për mbyllje, sepse jemi në minutat e fundit, zotri Robert, zotri Albert, por edhe zotri Gjën, qka du të me vdek di shka, qka du të më rinjall di shka tekni. unë mendoj që me vdekin, me kryqin e kryshtit, nuk mbyllë e dhera, por e gjithësën shpresa, sepse po të premtoj se ti sot me mua do t'jesht në parajs. Ky premtim, ky e konkluzion i Jezu Krishtit vlen edhe sot për ne, për gjithë dhe do të vlej për gjithë mon. Nga ky e nga ky premtim i hapen dyert shpresës. Hmm. Do të morin gjallë shpresa? E kuptova mirë? Shpresa për jetë, për hmm. përjetësi, për shëtitëri, për lumturi. Njerëzit e sotshëm s'kan shpresë? Ëh, e vren këtë? Fatkeqësisht, kjo shpresë është e sulmuar është e sulmuar nga gjitha onat, nga sfidat e vetë, nga të shprimit, Kanë shpresa, por me gjitha ta... Do të rinjallet, do të rinjë për të rinjët? Duhet, e, shiko, vepra, veprimtaria shëllbimtare dhe shpërbimtare e Jezusit duhet vazhdojë gjithmonë, gjithkunë, gjithmonë. Ka arsye me shpresu? Në gjithdo ku. Kemi arsye, jo vetëm që kemi arsye, po kemi edhe obligim me shpresu edhe me punu në atë arsye, në atë arsye që shpresa heru kur mos fiket. Në zajet mm. ndimës zotit, në zajet meritave të vdekjes së të ngjalljes së Jezu Krishtit. Dhe Zoti e shpërblen çdo. Dhe Zoti patjetër e shpërblen, hmm. sepse ajo është qëllimi i Tij na. Ta shpërblen njeriu që njeriu të jetojë atje ku është Zoti, të jetojë në përjetësi me Zotin, në Zotin. Faleminderit shumë, Zotri Robert, çka duhet të vdes rit ngjallet, qoftë te ne në Kosovë, në kishën në dioçezën tonë Prizren në Prishtinë, qoftë vetja jon apo edhe në Kosovë në diasporë, në botë, çka duhet diçka të vdes, diçka duhet të ringjallet. Po, duhet të vdes frika. Mm -hmm. Nuk duhet të kemi frikë, edhe duhet të ringjallet feja. Nuk duhet të kemi frikë nga ata që do të psojmë, sepse Krishti na tha të dhe kimet të flokëve i keni të numëruara. Mm -hmm. Nuk duhet të kemi frikë nga ajo së dyshim, nga ajo që Zoti ka thonë sepse ne jemi ata që mbrohemi për Jezusit. Edhe prandaj frika duhet të vdesë sepse frika është ajo pengesa kryesore në rrugthimin ton drejt Jezusit, në kuptimin e drejtë të jo, jo, premtës të madhe, të njëjtës së madhe, meshës së Frika është ajo, nuk është asnjë arsye tjetër. Frika është ajo që nuk na lën të shkojmë në Vetëm për frikë njerëzit, frika duhet të vdesë, edhe duhet të lind feja, duhet të rritet feja brenda nesh, dashuria, për vujtëria e gjitha të tjera që do të na vinë si sh, si shpërblimi i saj, por frikën duhet ta mposhtim vetë. Faleminderit shumë. Zotri Xhan, s'kam çka më shtu. Mirë. Faleminderit shumë. Ti A... kush A... po? e ka thënë? Po. në Bibël në Predikus është 365 herë thuhet mos keni frikë. Ëh. Mm. Domethënë është përfshi edhe viti i brisht. Mm. Ah. Edhe atë ditë me 29 shkurt, shkurt. në gjithdo 4 vjetë, edhe për atë ditë egzistan një fjallë, mos ke një frikë. Këtë dhe thotë një farë një hebrej, i që i ka kalun kështenim, okay. ka jetu kohë në kohën e luftës dytë botënore në Rumani, ka qenë i borgosën politikë, dhe. dhe atë kanë, kur kanë orë me marë me, me shtinë burg, a i fillën me qeshë. I thotë, a i pësë për qeshë? Ja thot pikrisht këtë fjallë. Dhe edhe për sot zoti ynë ka thonë, mos keni frikë do të thonë, s'kam frikë mund të ne vaj çka doni me mua pra frika duhet të vdes sepse është rinjallë është ësht, ësht, premtim të ngjallë siguria në Zotin në Zotin dhe gëzimi faleminderit shumë Në përmbyllje, këtu që e kam afer Luigi'n, Luigi Dashun, qëka të pëlqen ty për këty 3 tri, tri ditve e tja madhe, prem tja madhe, shtunë apo pashk me gjitha të? Qa kështë e uh, thonë të? Në ma shumë të më përqenë pashkët. Okej, okay. pse? Sepse? Sepse rinë gjallët Jezu Krishtë. Dhe më thonë, kemi arsye me u, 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 u këzue, sepse e mund dhe e Krishtit e mund edhe vdekjen, edhe friken. Atere, falimderit nga zemra të dashur dhe gjusë, ka që kishim për sotë, U përpoqëmë që t'i avëm disa përshtypje dëshmi në utimin tonë në thelsit e tredicit pashkve, por përvojat dhe mësimet që kemi vitu janë të pashlyeshme, besoj në këto ditë shrejta kemi shijue. Bukurin e kryshterimit shpresoj që edhe këtë vit të shijojmë një mënyrë të re, dhe jemi përpjek të ndajmë disa emocione, disa mendime dhe reflektime që do të na udhëheqin në rrugën tonë shpirtërore. Let mos harroni që kuptimi i traditës së paushme nuk është vetëm një histori e lashtë, por një pjesë e jetës sonë sot në momentet gëzimit dhe trishtimit, në ditë të zjarta dhe në ato të erëta. Tre është pra nesh për të na uzu dhe për të na frymzu. Falim deri që ishit pjesë e këti ultimit mrekullushëm sot në emisionin e maoz bashkë bisedime. Ju inkurajojmë të vazhdoni në këtë rrug të shenjë të reflektimit dhe përmirësimit personal, duke mbaj gjithmonë mendje, endje e dashnis shpresës dhe rinjallis Krishtit me këtë ju falenderojmë përsëri dhe ju urojmë një Pashkë të bekuar, një rinxjallje plot me shpresë dhe gëzim. Faleminderit dhe Zoti ju bekoj dhe ju ruan.